Ditën e premte në Shkodër u shfaq filmi dokumentar Daesh. Është një film i realizuar nga gazetari mirënjohur Tavlant Koplikaj, gazetari cili aktivitetin e tij e kryen në Milano, të Italisë, ai është pjesë e rëndësishme e programit investigativ Lejene. Është një dokumentar që flet për terroristët shqiptar të ISIS-it, por edhe për kampet e refugjatëve dhe burgjet në Siri, kushtet e tmeshme, histori njerëzore nga ato të cilat duhet kesh zemër të madhe për t'i pranuar e kështu me radhë. Filmi dokumentar pati një premier në Shkodër, pati shumë ndjekës dhe nuk është vetëm thjesht i suksesshëm, por mos gaboj nesër, që është e njëjtë në emisionin Lejene, do të kemi një tjetër material të prezentuar nga Tavlant Koplikaj në kanale 5. Mirëmëngjes Tavlant, mirë se erdhe në ABC në mëngjesit. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kërkoj ndjesë si nuk isha atje, isha në punë në burr. Se kishe bërë një status në Facebook, na kishe bërë telef gjithve, nuk kishe lënë gjë pa na thënë. E kam informacionin. Okej, unë po përjashtojmë për vete, le ta mbajnë ata të tjerë. Mirë, mund ta bëj unë pyetjen e parë, domethënë më lindi kështu natyrshëm. Pse pikërisht në Shkodër zgjodhe që të shfaqe premierën e dokumentarit? Ta bëj unë një pyetje tash, pse jo në Shkodër? Pse jo? Okej, themi pse po? Duke u nis nga mbiemri, mendonim gjithë për një konflikt këtu. Për një konflikt. Jo, dëshira ishte ta bënim në Shkodër, sinqerisht. Në momentet që pata, le të themi, ndonjë kërkesë ose ndonjë, le të themi, thojza, ndonjë ofertë për ta bërë në Tiranë, dëshira është e madhe, sepse kuptohet që në Tiranë gjërat janë më ndryshe paksa, edhe Keli mund të kishte ardhur pastaj, do të ishte afër. Por unë do vija me gjithmonë, po deri në orën 6 jam në radio, nuk kam çfarë të bëj, domethënë. Edhe nuk e e justifikuar, e justifikuar. Gjithsesi, ishte gati dia të shkruaj letër. Dëshira ishte që ta projektonin në kineman e Shkodrës, në kinema Millennium. Besoj Shkodra e meriton të kemi sa më shumë aktivitete atje dhe edhe premiera. Kur janë pastaj made in Shkodra, është edhe më rëndësishme. Kështu të paktën kam menduar dhe kështu e vendosa. Besoj që bëra mirë. Tavlant, ti ke u bën vite tashmë që merresh me shqiptarët të cilët kanë shkuar të luftojnë për ISIS-in, por edhe me familjet e tyre të mbetura në Shqipëri dhe gjetk. Madje, jo vetëm ti, por redaksia e Lejeneve ka qenë goxha aktive edhe për riadhësime, pra për gjërat se natyre. Në filmin Daesh, ti vazhdon të tregon që kjo nuk është një histori rozë dhe vazhdojmë të kemi qytetarë shqiptarë, veçanërisht gra dhe fëmi, të cilët nuk janë të rrequr nga qeveria. Pavarësisht se gjatë periudhës verës kemi pasur një divizje shumë të mirë të qeverisë, kuptohet pastaj me propagandë, ata na e shitën sikur kjo histori mbaroi. Por në fakt ka ende dhe falteje, dëshmit janë atje. Po, në realitet ishte një lajm shumë i mirë, kthimi atyre 15.000 dhe 4 grave. Si do që oftë në kampe vazhdojnë të vuajnë atë situatë tragjike, le të quajmë, si pas informacionet që kam unë, janë rreth 50 persona, gra dhe fëmijë, të cilët akoma kanë nevoj, ose kanë bëjnë thirrje të dëshpëruar që shteti shqiptar të ndërhyjë për t'i sjellë. Ne kemi qenë, me që po marrim të pjesën e kampeve kryesisht, kemi qenë në dy kampet, në atë Al-Hol dhe në kampin Rosh, dhe situata, sidomos në Al-Hol, është të mërshme, vërtet të mërshme. Ka dhunë të erzakonshme atje dhe rreziku, nëse nuk i bindesh rregullave të grave të radikalizuar dhe ISIS, rrezikon se cila prej këtyre vajzave dhe grave rrezikon jetën. Dhe është e rëndësishme që të paktën ata persona që janë në Hol, për shembull, do të fjalë si gjithmonë për Eva Dumanin, e cila ndodhet atje, edhe për më tepër dhimbja shtohet kur vajza nuk gjendet, pra ndodhet diku e fshehur në çadër, në mira çadër që ndodhen atje në sektorin e huajve. Duhet një ndërhyrje energjike për të bërë të mundur, për t'i gjetur dhe për t'i sjellë këta persona. Pastaj janë edhe një
një dram tjetër e familjes Shuli nga Pogradeci, unë nuk kam arritur t'i kontaktoj ata, por ato janë atje në hol, janë vajza të mitura të cilat kërkojnë ndihmë, por ende nuk ka kusht bërë gjë për kthimin e tyre. Kthimi duhet të sqarojmë diçka që personat që janë kthyer, pra 15 fëmijë dhe 4 gratë, janë persona të cilët janë shpërngulur nga hol në drejtim të kampit Rozh, për ta kuptuar më mirë edhe teleshikuesit, kampi Al-Hol, pra është kampi i personave të radikalizuar, personave të dhunshëm, të rrezikshëm, ku çdo ditë ndodhin ngjarje atje, ndërkohë që në kampin Rozh, i cili është edhe më i vogël, më i strukturuar, janë persona të cilët pranojnë të, le të themi, pranojnë rregullat e reja të dhëna nga kurdët, që nga veshja e cila është më moderuar, ashtu edhe rregullat ose sjellja e personave normal, fëmijët shkojnë në shkollë, kontaktet pra me familjet nëpërmjet telefonave etj. Janë, le të themi, të rregullta legale dhe jo me telefonat të shehur etj. Pra ka disa rregulla që këto gra i kanë pranuar dhe kanë shkuar. Ato që kanë mbetur në hol janë vërtet në rrezik të madh dhe duhen tërhequr. Kjo është problem ndërqeveritar, është mungesë vullneti, sipas ides tënde, pse është kaq e vështirë që këta njerëz të riadhesohen? Është e vështirë sepse është gjetur rruga e vështirë nga autoritetet shqiptare. Ka rezultuar tashmë efikase, le ta themi, nuk e mohojmë të, por efikase, por me kozgjatje të madhe. Ky është problemi. Sepse rruga që po ndiqet është nëpërmjet Libanit, nëpërmjet autoriteteve libaneze, të cilët pra është që ajo historia kapjes së veshit nga ana tjetër. Ti propozon gjithmonë komunikim të drejtë për drejtë me autoritetet kurde? Shiko, unë e propozoj, janë, le të themi, janë linja diplomatike në cilat unë nuk mund të ndërhyj, por... Pa dyshim, po ti e një gazetar që ti ke intervistu dhe të dokumentari Daesh e ke investuar dhe udhëheqës politik kurd, të cilët përgjigjen drejt për drejt për këtë lloj situate. Exakt. Madje mbyllja e intervistës me një prej autoriteteve të atijshme është e tillë që ne që nesër jemi gati të sjellim, mjafton vetëm një kontakt direkt. Madje ka dhe një tendencë, sepse edhe vetë kurdët kanë patate në nxehtë në dorë dhe duan me çdo kusht i largojnë. Ka dhe një propozim tjetër i cili ngjau interesant, pavarësisht se personalisht nuk do ta kisha pranuar, por ka një propozim tjetër për të marrë edhe të burgosurit e ISIS meshkull, të cilët ndodhen atje, për të bërë burgun në Shqipëri. Por ndoshta më mirë atje. Tani, si mendon, domethënë prapë po të pyes si gazetar dhe si njerëz që ke njohuri më të mëdha se unë padyshim për zhvillimet e atijshme. Mendon që ky lloj komunikimi i munguar me autoritetet kurde vjen prej faktit se qeveria e Tiranës ka një marrëdhënie krejt speciale me qeverinë turke? Mund supozohet. E përderisa refuzojnë të kontaktojnë direkt, besoj se që nuk ka shumë nevoj për ta diskutuar shumë gjatë, por autoriteti kurd, i cili duhet pranuar pra që është, ka qenë mjaft i rëndësishëm në fitoren dhe ISIS, dhe aleancës, ka kontakte, nuk po themi ndërshtetërore, por ka prezencë të Shtetet Bashkuar atje, ka dhe ushtar amerikan. Unë jam ndruar disa herë me blindat ushtarëve amerikanë dhe me flamurin amerikanë, pra ka prezencë amerikanë atje, por me sa duket autoritetet shqiptare e kanë të vështirë t'i pranojnë disa realitete. Taulan, në dokumentarin tënd ka dëshmi, emocione sigurisht, ka dhe rrëfim, sidomos më bëri përshtypje rrëfimi i një shqiptari të Kosovës, i cili akuzohet si luftëtar i ISIS dhe mbahet në burgjet e Sirisë, apo jo? Po. Si ke mundur që të deportosh deri këtu dhe nëse ka diçka që të bën përshtype nga rrëfimi i tij? Ka një pendes, ka një... Atëherë, hyrja në burgun, pra e sigurisë të lartë, ishte vërtet e vështirë dhe thuajse e pamundur. Dua t'ju zbuloj diçka që ne jemi nisur ditën e fundit për t'u kthyer, ku
kur kemi marrë telefonatën e shumë pritur. Unë I kisha humbur shpresat në realitet, që do ta kishim këtë intervistë. Morëm telefonatën dhe për fatin tonë të mirë, burgu nuk ishte shumë larg nga rruga ku do të kalonim, devijuam dhe arritëm të bëjmë këtë intervistë që ishte, ne themi, nëse do ta quajmë qeshia mbitore të kësaj pune. Sa I përket pyetjes së dytë, çfarë më bëri përshtypje te ai person? Ftohtësia. Shumë, dhe më thënë, sytë e ti janë sytë e një personi cili nuk e di qëfar në ndonë, nuk e di qëfar kanë kokë. Ka një ftohtësi në përgjithë, sepse duhet të pranojmë diçka, ose duhet të kujtoj diçka, që të gjitha intervistat me gjihadistët, të më thënë edhe fikseri I cili nga shoqëronte, kurdë, të gjitha intervistat që janë bërë me ta, të gjithë normalisht e mohojnë të jenë të përfshirë në luftime ose edhe në krime. E ata të gjithë deklarohen që unë kam qënë guzhinjer, unë kam qënë, nuk e di, punojës pastrimi në shtetin e ri imaginar. As një prej tyre nuk pranon që ka luftuar. Të njëjtën strategji normalisht përdori edhe gjihadisti nga Kosova, por kuptohet që dalohi qartë në mënyrën se si komunikonte, që ishte gjitha një sajes e tia. Edhe persona që kanë parë dokumentarin në salë, shumë për I tyre, kur kemi I dalë, pra jemi takuar me persona që ishin tëftuar, kanë evidentuar këtë gjë, sepse është evidente, kur të shini do të habiteni, se si ajo është aqi akut. Jo vetëm në përgjigjet e ti, por edhe sytë që të shikojnë këshu ultas përshtypje. Tani, qëfar do të thotë Daesh? Daesh është emri arabisht I ISIS. E kuptoj. Pos kësaj, nesër do ketë diçka tjetër në lejene, ke përgatitur diçka tjetër, qëfar ndodhë nesër? Jo, desha e dëgjova në fillim të hyrjes tuaj, por jo, ne fillojmë në fund të muajit, kjo ishte diçka një punë që kemi në dorë, por për momentin nuk mund të zgulloj. Tani kemi disa pyetje personale, do më thënë, ti ndoshta nuk e di, por ka një diskutim kombëtar për ty. Do më thënë, si e ke emrin, Tauland Koplikaj, apo Tauland Kopliku? Kopliku. Sepse me gjenë kërkim, jeme dy e mbi emra, do më thënë, në kështu në rezultat. Nëse do të marrim pasaportën, është Koplikaj. Por... Familja jo njëhet si familja Kopliku në Shkodër. Po mi, po pse në përmedia e situar me Koplikaj? Sepse I referohen Facebookut. A, është në Facebookit, ja. Atër duhet nëroj mbi emrin Facebook. Po ndroj pra, ndroj se edhe unë nga që pash në Facebook, që do më tje kishe mbi emrin Koplikaj dhe fillova të... Në basë ka që vjetër është të drejtojë me bjemër tjetër. Jo, dhe ku shikon shu, ai me ndonë se e nga Vlora, pas taj nga Jugu. Një pytje tjetër po personale, Tauland, si ka mundësi që s'ka lënë gruja e koma? Të herë në fundit, ishte këj variant. Dhe më thënë, kur të shia gjatë kohë si postoje nga Siria, se ti ke postu për ditë. Kam postu nga atërë të... Ke postu dhe për të tregu njerëzve që e mirë për të qetsu. Unë kam postu në momentin kur jam këthyre. As ke postu nga Siria? Jo, kam postu në momentin kur jam këthyre, sepse, shiko, unë për familjen time shkova për një servicë, si që e me, për një shërbim në Kalabri. A ti të zonë I mashtronë ata regullisht, e kuptove. Ka disa zonë e thashtë që nuk mbulon telefoni. Aha, në Kalabri nuk mbulon telefoni. Jo, ka disa zona malore, në fakt, ka disa zona malore në Kalabri që nuk mullon është të vërtet kjo. Ishe I përgatitur, e kisha libin e sak. Kur erda jo nuk I mori gjitha qantat e ti hithë nga balkonet. Sa në detaje hynë dhe ti rëndësi ka... Dhe ka grunë shkodrone, nuk ka mundësi dhe më dhënda. E me ndoj këtë erë, por nuk bëri gjë, kështu që rezultati final është të jam bashkë. E di që I bërit shojë, sepse tani, Taulandi është edhe kopratës nga natyrë. Dhe tha do bëjmë disa pushime të ralla, dhe e mori dhe e soli në Shqipëri, grunë. Dhe mi që e soli këtu, po nuk lëvizi nga Shkodra, rritë e maksimum I Shkodrë dhe I në Velipoj,
Domthon, por e zuri dhe Covid 19. Oh, jo. Domthon, ja ka bërë gjitha zezat e kësaj bote. Po sigur që doktor Gent Huti arriti ta shëroi, domthon se domthon do kishim më të tjerë. Atëherë, Taulant, mund t'i thuash zonjës, nëse do hap proces divorci ndaj teje, unë do dal dëshmitar pro gruas, jo prej teje. I bëhet kjo shokut, i bëhet kjo? Po jo, po ikin Kalabri, thotë edhe. Dhe ishte ku ishte. Jo, për disa ditë nuk ka folur, duhet ta pranojmë këtë. Pra, ka kaluar disa ditë dhe nuk ka folur. Ka tolerancë shumë të madhe se ka disa ditë që edhe Berisha nuk i flet Lulit, po kjo nuk do të thotë që... Megjithatë, është detyra jote si gazetar për të isha kazë, domethënë, është pa mundur që të fitë qëndrosh në shtëpi dhe në rrati e sipër. Domethënë, ti këtë profesion ke zgjedhë, nuk e zgjedhë si puna jonë që vdesin bëhemi drejtorë, ti ke zgjedhë që të prishësh këpucë rrugëve, domethënë, prandaj, unë të uroj gjithë mirat dhe shumë suksese. Shumë mbarësi, Taulant. Taulant Koplikaj. Kopliku. Kopliku. Në referova dhe unë Facebookut. Taulant Kopliku. Unë në fakt, në Shkodër, fis Koplikaj nuk një. Koplikaj jo. Taulant, shumë suksese i datë. Shumë suksese, shumë të falja nga shpia. Mos e le gruan të ashoj këtë video. Dhe pas të tjerë njështër për ta mashtru, mashtrojë dhe këse ratë. Êshtë diku këtu afer edhe. O, zot. O, zot, atërë për të lëdë, pas ka ma pësherin e mëgjesit. Një gënë regu. O, të shë kemi fjallë, të shë kemi fjallë. Tu një dashur, të përgjafojmë, miru pafshim. Falem dhe.